Do të kemi një lidhje drejt për drejt me korrespondentin e Euronews Kosovë Gjoci për të mësuar diçka më shumë në lidhje me protestën, por gjithashtu edhe marrëveshjen e cila duket se është implementuar ditën e sotme për të lehtësuar fluksin e kalimit midis Shqipërisë dhe Kosovës, e cila përkon sigurisht natyrshëm edhe me hapjen e sezonit veror. Kosovë, përshëndes. Duket se është protestuar në Kosovë, por edhe është festuar. Pyetja ime është protestuar më shumë këtë vit në Kosovë, cilat ishin grupe të cilat ngrën zërin e tyre? Po të them drejtën, tashmë është bërë goxha traditë që një maj në Kosovë mos mungojnë protestat, duke qenë se është dita ndërkombëtare e punëtorëve, dhe pak a shumë si viteve të tjera edhe këtë herë nuk është se ka munguar, bile mund të them që këtë vit, dita një majt ka qenë ndoshta shumë e ngjeshur me protesta. Zakonisht jemi mësuar të shohim ndoshta një apo dy protesta, kryesisht nga sindikata apo bashkim sindikatash, ndërsa sot kemi pas dikun rreth 4 organizime apo 5 organizime, po them të ndara, ku normalisht si qëllim kam pas punëtorin, të drejtat e punëtorit, kushtet më të mira të punës, por po ashtu edhe duke mos harruar dhe pjesën e partë të ditës, pra që paka shumë u nisë me një aksion simbolik që paka shumë e patë edhe nga kronika, pra kanë qenë të rinë të Partisë Demokratike të Kosovës që kanë pas kërkesat direkte dhe qeveria në mënyrë që të reagoj sa më shpejt, në mënyrë që të ndaloj ikje në njerëzve, e sidomos të profesionalistëve, pra duke pas parasysh si pas tyre vetëm nga koha e liberalizimit, pra dikun rreth 150.000 kosovarë thuhet ta kanë lëshuar Kosovën, e në mesin e tyre shumica janë njerëz profesionist, pra që sidomos ndoshta janë më të atakuarit po them profesionet e fushës së shëndetësisë. Ndërkohë kemi pas një protestë që ka qenë ndoshta më masive dhe me një numër shumë më të madh të pjesëmarrësve që ka ardhur nga mesimdhënësit dhe sindikata e tyre, të cilët pastaj normal i janë bashkuar edhe sindikata e punëtorëve të sektorit privat, që normalisht ndoshta ka qenë më zhurmshmja dhe më zëshmja dhe kanë pas po them kërkesa konkrete, jo vetëm sa i përket mesimdhënësve, por në përgjithësi trajtimit të punëtorëve, duke po them kërkuar deri diku po edhe akuzuar qeverinë për mos veprim dhe njëjtën kohë duke, nëse mund ta themi kështu, kërcënuar se gjithë kjo, nëse qeveria, shteti, institucionet nuk ndërmarrin diçka sa i përket këtyre problemeve, këtyre kërkesave që ata kanë, përveç faktit që do të detyrohen që të sjellin po them veprime shumë më radikale sindikale, ata kanë paralajmëruar se gjasat janë që në një periudhë jo shumë të largë, ndoshta një vjeçare, dy vjeçare Kosova do të ketë problem për fuqinë punëtore, jo vetëm në pjesën e profesionit të caktuar, por në përgjithësi mungesë të fuqisë punëtore, nëse kemi parasysh pra ikjen e njerëzve nga vendi. Ndërkohë kemi pasur edhe dy aksione të tjera në kohën e pasdites, një ka qenë nga oda e farmacistëve që normalisht si qëllim të parë kanë pas kushtet e tyre të punës, por pak a shumë kanë përmendur edhe çështjet e tjera që lidhen me punën e tyre, duke pas parasysh tashmë sidomos në kryeqytet ka një orar goxha të çuditshëm të mënyrës se si funksionojnë dhe punojnë farmacitë dhe normalisht kanë kërkuar që gjithë kjo të rishikohet, por po ashtu të ketë edhe një nivelizim të çmimeve, se të më drejtin ka një mos përputhje të madhe sa i përket çmimeve të medikamenteve dhe ilaçeve në përgjithësinë banatore, jo vetëm në kryeqytet, por në gjithë territorin e vendit. Ndërsa të fundit, ndoshta edhe më, po them, simpatikët në një farë forme, por po ashtu edhe që zgjuan, ndoshta mund të them edhe reagime pak a shumë të njerëz, po flas edhe ai çfarë pash pak a shumë edhe në rrjetet sociale, ishte një protestë e vogël me një numër jo shumë të madh të aktivistëve të veprimit dhe mendimit feminist, ku normalisht dominonin parulla që goxha shumë lidhen ndoshta me socializmin, me komunizmin, pra që ishte komplet kundër kapitalizmit, u pan edhe parulla që e thash edhe më herët në lidhje, Ilir, jemi ne të pak në Kosovë, jemi mësuar t'i dëgjojmë vetëm tek filmat e Kinostudios Shqipëria Re gjatë viteve të komunizmit, që ishte goxha interesant dhe pati edhe reagimet të çuditshme të njerëzve, duke e parë që jo në rregull gjithë këtë. Ja, paske kanë arritur qëllimin. Ishte ajo pra që i dha fund, po them, kësaj dite goxha të ngjeshur. I dha fund po them kësaj dite goxha të ngjeshur me çështjen e sa i përket pra punëtorëve të drejtave tyre në ditën ku realisht nuk mund ta mohoj se ka pas edhe fest, ndoshta nuk është vërejt shumë në kryeqytet, po them, por në periferi, në përparqe të ndryshme, normalisht njerëz si gjithmonë mblidhen dhe festojnë edhe këtë fest. Pra vazhdon të jetë fest,
por që fatë mirësisht nuk mungojnë as protestat ku në fokus kryesor është punëtori dhe të drejtat e tij. Po, Kosovë, lutem më shuaj një kureshtje. Të gjithë këto kategori personash të cilët kanë protestuar sot në forma nga më të ndryshmet, madje edhe nga më origjinale, siç e the edhe pak më parë, a protestojnë gjatë vitit në Kosovë apo protestojnë vetëm në 1 maj në ditën e punëtorëve? Jo të them drejtën, për shembull, shumica prej tyre, sidomos kur bëhet fjalë për zbashkun, për sindikatën e bashkuar të arsimit, kulturës dhe shkencës, apo edhe për aktivistët e veprimit dhe mendimit feminist, janë ndoshta ndër me aktiv, do të thoja. Ata janë edhe ndër organizatorët kryesorë, sa herë që bëhet fjalë, duke pas parasysh edhe kanë paka shumë fokus çështjen e drejtave të grave dhe dhunës në familje dhe çështjet që lidhen me këto aspekte, janë vazhdimisht shumë aktiv, do të thoja, biles në shumicën e rasteve, pra tashmë ky grup kryesisht janë organizata që drejtohen edhe nga gratë i lirë, janë pra organizata cilat në një farë lloj bashkimi kanë arritur të krijojnë këtë nëse mund ta quaj kështu një farë lloj koalicioni organizatash, pra që është marshojmë nuk festojmë, zakonisht kjo ndodh jo vetëm për 1 maj, po ndodh edhe për 8 mars, po edhe për festat të tjera ku në fokus ka të bëj pra drejtat e njeriu, drejta punëtorët, por po ashtu nuk mungojnë veprimet e tyre edhe në periudha, në raste të fatkeqësisht jo të mira që kemi pas kohëve të fundit kur bëhet fjalë për dhunën e familje apo vrasjen e grave apo çështje të tjera që prekun këtë aspekt. Ndërkohë që edhe Sindikata e Bashkuara e Arsimit vazhdimisht janë aktiv, por që zakonisht jo pak kush, po them, është kundër të përfshi këtu edhe vetë prindrit, gjithmonë nuk është se i mirëpresin zakonisht reagimet e tyre sindikale, sepse nëse ka protesta tek Sindikata e Arsimit, normalisht kjo shkakton të lashë edhe në procesin mësimor. Dhe normalisht edhe ata janë shumë aktiv, me gjithatë këtë vit kemi pas fat që gjithçka shkojnë në rregull dhe fatmirësisht ata kanë shfrytzuar vetëm 1 maj për protestë, po jo edhe ditëve kur ka mësim të rregullt në mënyrë që mos të shkaktojnë ndonjë problem në procesin mësimor. Qartë, Kosovë ditën e sotme është implementuar gjithashtu një marrëveshje midis dy qeverive, Kosovës edhe Shqipërisë, për kalimin pa kontroll në kufi të qytetarëve natyrshëm në prag të sezonit veror. Nga 4 muaj është bërë 9 muaj, e cilat kanë qenë reagimet e qytetarëve, i është dashur diçka e tillë, janë ndjerë ata më të lehtësuar. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë? Absolutisht spoiler, edhe në periudhën kur ka qenë vetëm 4 muaj, kur ka kapur vetëm sezonën verore, ka qenë shumë e mirëpritur, por normalisht tash me zgjatjen në 9 muaj, domosdoshmërisht që është mirëpritur nga qytetarët, sepse jo rallëherë, po flasë edhe nga përvoja personale, ndoshta për shkak edhe pse nuk është se ka ndonjë procedurë të problematike, do të thoja, në kalimin e kufirit me Shqipërinë. Megjithatë, fakti që ka një fluks të madh, sidomos gjatë fundjavës, apo në periudhën kur tashmë veç ka filluar të ngrohet moti dhe njerëz vazhdimisht shfrytëzojnë raste, qoftë në rast festash apo fundjavash që të vinë në Shqipëri dhe të shijojnë bregdetin shqiptar, normalisht që kjo gjithmonë ka shkaktuar tollovi, ka shkaktuar vonesa, ndoshta ndër edhe jo as gjata, por megjithatë që mund të jenë pak a shumë irrituese për njerëz që udhtojnë aq më tepër kur gjë bëhet ndoshta për pak ditë, po them për 2-3 ditë apo vetëm për një fundjavë. Kështu që normalisht që është mirëpritur dhe besoj që do të ketë ndikim të mirë, sepse shpesh ndoshta njerëz edhe vetëm për këto, po them, gjëra shumë të vogla, probleme shumë vogla që mund t'i hasin gjatë rrugës, shpesh ndoshta edhe ndryshojnë, po them, kahje se ku mund të vendosin që të shkojnë e vërtet, për një fundjavë apo një pushim. Kështu që domosdoshmërisht që është mirëpritur, duke mos harruar gjithmonë që, po them, shkëmbimi jo vetëm në aspektin e pushimeve në këtë rast apo sezoneve turistike, por edhe tregtare dhe kulturore dhe shoqëror mes Kosovës dhe Shqipërisë është shtuar shumë viteve të fundit, kështu që normalisht që kjo është një vendim shumë i mirë dhe një diçka që është mirëpritur, besoj, nga të dy anët e qytetarëve. Mirë, Kosovë, faleminderit shumë për këtë komunikim. Të urej punë të mbarë.